să ne dea negăzor. Të gjithë shqiptarve do doja t'ju uroja një vit të mbushur me dashuri, me paqe dhe me sa më shumë begati në familjet e tyre dhe t'i harojmë këto vuajtjet e 2019-ës dhe të gjithë bashkë të përballojmë një vit dhe të rindërtojmë atë që mundemi. Unë uroj gjithë shqiptarve gëzuar, mbarësi, shëndet. Gëzuar! Ora Newsi, regjia, një urim për vitin e ri, ju lutem. Gëzuar! Qoftë një vit sa më i mbar për ju dhe familjet tuaj. Gëzuar! Mbarësia, mirësia dhe paqe, lumturi, dashuri, çdo gjë ju uroj. Gëzuar! Një urim për gjithë shqiptarët. Ju uroj gjithë shqiptarëve të gëzuar Krishtlindje dhe vitin e ri, sa më shumë bardhësi, fat, lumturi dhe shëndeti mbi të gjitha. Fali sa më shumë dashuri sepse kjo është mënyra më mirë për të përcyer dhe sfidat, problemet dhe shqetësimet që kanë përditshëm në natyrë. Ju uroj gjithë shqiptarëve të gëzuar vitin e ri. Mesazhi im është që kjo filozofia e festave të shtrihet pak a shumë në të gjithë vitin. Besoj se do të jemi më mirë. Gëzuar vitin e ri të gjithëve, gjithë familja Ora, sa më të çmendur të shkaluar të rrugë, siç e kemi nisë këtë vit.